Përshëndetje ndërruar shikues, është fleshi informativ në News 24. Pas kërkesës së gjykatës së lartë, SPAK ka nisur zyrtarisht hetimet për 21 janarin. Procedimi ka nisur për vrasjen Alex Nikës si edhe plagosjen e shtetasve. Artën Dybeli, Ilia Qesko dhe Ilia Papa. SPAK thot se ka regjistruar procedimin penal për vrasjen e rrethana të tjera cilësuese e kryer në bashkëpunim shpërdorim detyre dhe kryerja e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Lulzim Basha është i gatshëm për të qenë në dispozicion gjatë hetimit të SPAK për 21 janarin, teksa do të hetohet edhe roli i tij gjatë ngjarjes së ndodhur në vitin 2011. Gjatë konferencës për mediat, Basha tha se Altin Dumani u sulmua nga opozita dhe majoranca për shkak të punës së drejtësisë së re. SPAK doli me një njoftim zyrtar në lidhje me hetimet e reja për inceneratorin e Tiranës, duke shpallur në kërkim 8 persona të dyshuar. Sipas SPAK, në datën 15 korrik, policia ka vënë dieni prokurorinë e posaçme për pamundësinë e ekzekutimit të masave ndaj këtyre shtetasve. SPAK thotë se nga ky grup kriminal janë pastruar 20 milion euro si produkte të veprës penale nëpërmjet inceneratorit të Tiranës. Gjykata e posaçme apelit ka liruar nga qelia ish në drejtorin e policisë së Tiranës Erzem Breçani, i cili akuzohet për pastrim parash dhe për krahje të autorit të krimit. Apeli ndryshoi masën e sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpia. GKK ka zgjatur me 3 muaj afatet e para burgimit për Ramazan Bajën dhe 4 të arrestuar të tjerë, pjesë e një grupi kriminal. Afati i zgjatur i para burgimit nis nga data 21 korrik deri në 21 tetor 2024. Ramazan Raja u arrestua në prill të vitit 2023 pas një kohe të gjatë në kërkim për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja në Durrës në vitin 2019. Kryeministri Edi Rama buri të ditur se së shpejti nis puna për ndërtimin e rrugëve të reja pjesë e korridorit Duqe. Sipas tij, do të shkurtojnë distancën nga Shkodra në Tiranë për 40 minuta dhe nga kryeqendra e Veriut deri në jug të Shqipërisë për 2 orë. Deklaratat e Ramës u bën gjatë konkursit ndërkombëtar për Rozafa Tower, ku 5 studio europiane paraqiten projekti det për Rozafën e re. Partia Socialiste rrëzon në konferencën e kryetarëve kërkesën e Partisë Demokratike për të zhvilluar mocion me debat për fondet e Bashkimit Evropian për bujqësinë në Shqipëri, të cilat janë të bllokuara si pasojë e korrupsionit. Gazmend Bardhi tha se ftoi kolegët socialistë që të gjejnë zgjidhje për këtë çështje në mënyrë që fermerët shqiptar të marrin fondet, por që sipas tij përgjigjja e socialistëve ishte se fillimisht duhet të hetojë prokuroria. Komisionerët Europian do t'i bojkotojnë takimet jo zyrtare të mbajtura nga kryeministri ungar Viktor Orban dhe do të përfaqësohen nga zyrtarë të nivelit më të ulët gjatë këtij 6 mujori që presidenca e Bashkimit Evropian do të drejtohet nga Hungaria. Vendimi u mor pasi Orban takoi presidentin e Rusisë Vladimir Putin dhe udhëheqësin e Kinës Xi Jinping. Hungaria protestoi kundër këtij vendimi. Senatori demokrat Bob Menderes u shpall fajtor nga një gjykatë në New York për marrje rishteti për fshi para në dorë, objekte floriri dhe një makinë luksoze nga 3 biznesmen të New Jersey. Sipas akuzës, ai ishte korruptuar në këtë këmbim të ndihmës për qeveritë e huaja të Egjiptit dhe Katarit. Menderes, që ka qenë kryetari i Komisionit të Jashtëm të Senatit, nuk i ka pranuar akuzat.